është kë kusht nga bashkimi Evropian për demarkimin e kufirit me malin e zi, për liberalizimin e vizave, ndo shtë mund tjetë edhe absurd, ma dje kjo shpesher është konfirmuar edhe nga disa eurodeputet të parlamentit Evropian, mirë po neve që kemi marrë këtë kusht dhe duhet tash ajo patat janë zeta, që e kushtimisht është është të këne, mirë po hapat konkret të cilë dhe duhet mirë është nga qeveria, po e shojmë se nuk është duke marë ashma tepër nëse e, kësaj ashtojmë edhe fakt faktin e numrave në kuvend, ku e dim që koalicioni qeverisës për momentin nuk është që ka një komoditet shumë të madhë, ndo shtadhe të logaritë gjithësëse në e, gjitha proceset që i dërgën në kuvend, se mund të i e t'i kaluan për ndonje vështërisi, kjo e bën paksa së më të komplikuar të e bën edhe pak sa me të komplikuar të gjithë procesin.